Përshëndetje. Sot do të flasim përsëri për një nga episodet e rëndësishme. Pse kemi frikë nga vaksinat? Çfarë përmbajnë ato dhe çfarë shkaktojnë ato? Sa më të informuar të jemi, aq më të qetë do të jemi në rastin kur duhet të vaksinohemi vetë ose jo, kur duhet të vaksinojmë ose jo fëmijët tanë. Pra, vaksinat janë ndër arritjet më të mëdha shkencore. Ato kanë zhdukur dhe kontrolluar sëmundje si lija, poliomieliti, fruthi, difteria e tjerë. Por shpeshtin pyetja, çfarë ka në këto vaksina të përbërësit e saj, kush janë? Përgjigjja është e qartë, përbërësit e vaksinave janë të studiuar, të sigurt dhe të kontrolluar. Së pari, kush është? Antigeni ose antigjeni, pjesa aktive, ajo që do të shkaktojë imunitetin. Ky është përbërësi kryesor i vaksinës, ai që i mëson trupit të mbrohet kundër sëmundjes. Dhe mund të jetë çfarë? Mikroorganizëm i dobësuar, për shembull, fruthi, rubeola, poliomieliti, mikroorganizëm i vrarë, për shembull, te gripi ose hepatiti A. Pjesë e virusit ose e bakterit, për shembull proteina spike te COVID-19, antigjeni HBs-AG te hepatiti B. Material gjenetik, ARN ose ADN, që udhëzon qelizat tona të prodhojnë antigjenin përkohësisht, për shembull vaksinat mRNA kundër COVID-19. Pra, antigjeni është mësuesi që i mëson sistemit imunitar tonit të njohë dhe neutralizojë patogjenin, antigjenin që i hyn, në qoftë do të ndeshet përsëri me të në të ardhmen. Së dyti, adjuvantët, përforcuesit e përgjigjes imunitare. Çfarë janë? Adjuvantët ndihmojnë që trupi të prodhojë një reagim imunitar më të fortë dhe të qëndrueshëm, madje me sasi më të vogla antigjeni, prandaj quhet adjuvant ose ndihmës, përforcuesit. Kush janë? Kriprat e aluminit, aluminium hidroksid ose aluminium fosfat. Përdoren prej më shumë se 70 vjetësh. Sasia e aluminit në vaksina është shumë e vogël, se ajo që ne marrim çdo ditë me ushqimin dhe me ujë. Stabilizuesit përdoren për të ruajtur strukturën dhe efikasitetin e vaksinës gjatë transportit dhe ruajtjes së saj. Për shembull, sheqerna si saharoza ose laktoza, aminoacide si glicina, proteina si gelatina ose albumina umane, në doza të sigurta dhe të pastruara. Konservantët, së katërti, ose ruajtësit, që do thotë, këta përbërës parandalojnë kontaminimin mikrobal të vaksinës, sidomos në format me shumë doza. Për shembull, timerosali, që është produkti që trëmben më shumë dhe është akuzuar më shumë nga ditë, që është mërkur organik, por jo toksik. Në më parë përdoren disa vaksina, por është hequr nga përdorimi, vaksinat përdorimit që nga viti 2001 në Bashkimin Evropian dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Fenol ose 2-fenoksietanol ruajnë sterilitetin e vaksinës. Studimet shumëta kanë vërtetuar se timerosali nuk shkakton autizëm. Pra, mërkuri organik jo toksik nuk shkakton autizëm dhe është i sigurt në ato nivele që përdoret në përbërësit e vaksinës. Së pesti, tamponët dhe trecit. Këta ruajnë ekuilibrin e pH-it dhe ndihmojnë që vaksina të jetë e qëndrueshme në trup. Përfshin fosfat natriumi ose kaliumi, klorur natriumi krip e zakonshme, ujë steril për injeksion. Së gjashti, mbetjet ose gjurmë të këtyre përpunimeve që ne bëjmë. Në disa raste, pas procesit të prodhimit, mbeten gjurmë të vogla të substancave që përdoren për të rritur viruset në laborator. Për shembull, çfarë mund të jenë? Vaj embrioni veze. Në vaksinat kundër gripit përdoret. Antibiotik si neomicina në sasi mikroskopike për të pandaluar kontaminimin e vet vaksinës. Formaldehid që përdoret për të inaktivizuar virusin, pra për të ulën virulencin e virusit që të jetë i dobët me qëllim që mos na shkaktojë sëmundje, por të na shkaktojë thjesht nxitjen e imunitetit. Dhe pasi përdoret ose inaktivizohet me formaldehid, hiqet ajo sasi dhe ajo sasi e formaldehidit është shumë herë më e vogël se sa ajo që vetë organizmi prodhon. Çfarë nuk përmbajnë vaksinat?
nuk përmbajnë mikrochipa, nuk përmbajnë grafen, elemente radioaktiv apo substanca sekrete. Nuk përmbajnë doza toksike të metaleve apo të kimikateve. Nuk përmbajnë ADN njerëzore, aktive apo materiale që mund të ndryshojnë gjenet ose genet. Përfundimisht, çfarë mund të themi? Vaksinat janë produkte biologjike të dizajnuara me kujdes, të testuara në faza shumë vjeçare dhe çdo përbërës ka rol të qartë shkencor. Për çfarë? Të ruaj stabilitetin, të nxjisë imunitetin dhe të garantojë sigurinë. Sasia e çdo përbërësi është shumë më e vogël se çdo ekspozim natyral që marrim përditshëm nga ushqimi, uji dhe ajri ne në jetën e përditshme. Po mirë, këto vaksinat ose përbërësit e këtyre vaksinave a ndodhen në mënyrë natyrale në organizmin tonë? Përgjigjja shkencore është po. Shumica dërmuese përbërësve të vaksinave gjenden në trupin tonë ose janë substanca që trupi i njeh, i prodhon apo i përpunon natyrshëm. Le të shikojmë me pak më shumë qartësi. Antigjeni. Ky është i vetmi përbërës i huaj që trupi duhet ta njohë për të ndërtuar imunitetin e tij. Por pa e shkaktuar sëmundjen. Pra, antigjeni që futet, qëllimi është zgjimi, krijimi i imunitetit dhe jo sëmundja. Ai mund të jetë pjesë e virusit ose një proteinë e vet virusit. Pas vaksinimit, sistemi imunitar prodhon antitrupa dhe qeliza mbrojtëse ka shiti. Pak ditë pasi antigeni është futur në organizëm, eliminohet dhe trupi mbetet vetëm kujtesa imunitare ka shi. Nëse të përsëritet shfaqja e tij, organizmi ka ushtrinë e vet të formuar ka shi këtij virusi, pra nuk mbetet pjesë e virusit në organizëm. Adjuvantët, për shembull alumini. Alumini është një element që gjendet natyrshëm në ushqim, ujë, ajër dhe trupin tonë, në kocka, mushkëri, veshka ose organe të tjera. Sasia që përfshihet në vaksina është 10 deri 20 herë më e vogël se ajo që marrim çdo ditë nga ushqimi. Trupi e përthith dhe eliminon gradualisht përmes veshkave, sistemit urinar. Stabilizuesit, sheqerna, proteina, aminoacide, sigurisht kur themi dieta mediterrane kuptojmë këto treja. Sheqeri, saharoza, laktoza, gelatina, albumina dhe aminoacidet janë të pranishëm çdo ditë të trupin e njeriut në 3 vaktet që ne marrim. Përdoren në vaksina për të ruajtur strukturën e molekulave biologjikisht. Trupi i njeh, i përthith dhe i përpunon si çdo lëndë ushqyese. Konservantët. Timerosali ose mërkuri organik, fenoli apo 2-fenoksietanoli përdoren në sasi mikroskopike, shumë të vogla. Timerosali përmban mërkur organik etilik, jo metil mërkur toksik, siç propagandohet gjithandej. Ky formohet dhe shpërbehet shpejt si shumë substanca që trupi ynë përpunon çdo ditë. Organizmi ka mekanizma detoksifikimi në mëlçi dhe veshka që i eliminon ato plotësisht, pra eliminojnë dalin e organizmi jon. Tamponët dhe trecit, kloruri natrium është krip anormale, fosfatet, uji steril janë identik me ato përbërës që qarkullojnë në gjakun ton të përditshëm. Pra nuk janë të huaja, janë mjedis fiziologjik. Gjurmët ose traçe, gjurmë që ngelen në organizëm nga se. Formaldeidi, prodhohet çdo ditë nga metabolizmi i ynë si pasojë e procesit të ndërtimit të ADN-s. Trupi përmban rreth 50 herë më shumë formaldeid natyral se sa mund të ketë ose mund të përmbajë një vaksinë. Antibiotikët që mund të mbeten si gjurmë, se thamë që është neomicina, janë në sasi aq të vogla sa organizmi nuk i njeh fare imunologjikisht. Proteinat e vezës apo mbetjet të kulturave qelizore janë të pastruara në nivele mikroskopike dhe shpërbëhen menjëherë sapo hyn në organizëm. Si përfundim, pothuajse të gjithë përbërësit e vaksinave janë substanca që trupi i njeh, i prodhon ose i përpunon natyrshëm. Nuk ka asnjë sforcë fiziologjike në organizmin ton. Pothuajse të gjithë përbërësit e vaksinave janë substanca, thamë që organizmi ynë është në një e tyre, i prodhon dhe i eliminon ato. Vaksina thjesht i jep trupit një arsimim imunologjik të kontrolluar
pa shkaktuar sëmundje ose pasoja të tjera. Në episodin tjetër do të flasim për vaksinat e Covid-19, mRNA, çfarë përbërësish kanë ato, çfarë shkaktojnë, a kanë efekte anësore, dytësore, a dëmtojnë dhe në qoftë se ndodh, në qoftë se kanë këto efekte, sa zgjasin dhe a mund të zgjasin mbas shumë vitesh, si shumë prej nesh janë të bindur që kur bëra vaksinën. Për këto do të flasim në episodin e radhës. Faleminderit.